Mendoni se futbolli është kryer në një biznes bastesh? Po, pa tjetër, kjo djetë, që në rezultate surprizë që dalin. Keni vën loto në një? Pa. Po, është biznes dhe shpeqasht. Vedhë biznes, asë jo, gjithë. Juve keni vën njërë loto? Kemi vën 100 euro. Shpito gjo, kotë. Mendoni se futbolli është kthyer në një biznes bastesh? Po, pa tjetër që është kthyer, ka kohë që është kthyer në biznes bastesh. Pse mendon? Po, mendoj se janë fakte që tregojnë, është bërë industri në vetën, një nga industri më të mëdha në botë sot futbolli, bastet gjithashtu. Juve vini loto? Po. Mendos. Zakonisht fitoni apo humni? Herë fitojmë, herë humni. Dihet apo se ato nuk janë bërë për të fituar, se tisha ashtu gjithë njerëzit merreshin me atë punë. Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet, në pikë bazës. Bilis për prishet e Murinio. Për prishet. Bastat jenë bërë në gjithë 100 meter afer për latët. Kur i njo? E për futën, për vrasin prindet, për t'i mojnë legat me një me dhunë, për t'lujt bastë. Keni vëndo njëherë loto? Ja, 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 kur? Kur, edhe kur nuk dhe dhe. As i loj bëgjozi, ja, ja vetëm loto. E urejnë. Dhe i bëj thirit të gjithë, e, as një, asni mos luaj me lotë se lotët të prish familje. Edhe kjo ekziston, edhe këtu në neve që janë dënuar ekipet tona, gjithashtu edhe në kampionatet botërore, unë jam i mendimit që kjo është biznes. Juve keni vënë ndonjëherë lotë? Unë kam vënë një dy herë, po shumë pak. Për kampionati kam vënë vetëm një 5000 lekë për shef. Asnjë lojë tjetër. E ndjek, jam tifoz, kam qejf shikoj futboll, por jo me bastë.